Përshëndetje të dashur shikues të Beauty me Erisën, mirë se po ritakohemi këtu tek televizioni Dugazini. Sot për juve e kam një intervist shumë simpatike me një vajzë bukuroshe. E kemi nga bota e modelizmit që do na tregoj shumë çka për rrugtimin e saj në këtë fush, qoftë në Kosovë, qoftë jashta Kosovës. Pa humbur kohë, këtu sot jam me Donika Mëzion. Donika, është kënaqësi me të pas në studio. Faleminderit shumë. E vlerësoj. Shumë faleminderit që gjete kohën me ardhë, u kënaqëm gjatë këtij bashkëbisedimit. Këto janë grimet që i kemi bo me Donikën gjatë kësaj bisede, kështu që nuk po e zgjasim më shumë dhe ndjekim hap pas hapi çka kemi bisedu edhe si kemi kriju këto dy grime bashkë. Donik, po ja fillojna miniher me pytje, po para se mja fillu me pytje, po du me bo një, ta thëm një deklarat për publikun. Ka ko që s'pas na pa një vajzë ma të bukur live, se Donika, nuk e di ashtu e fiksu kamera, nuk ka në fajt që do me thonë ke fillu shumë heret me modelizëm, se me ndoj që i përshtatë është shumë profesionit modelës. Faleminderit, shumë e vlerësoj. Po ja nisëm tash me rutinën tënde, qysh e fillon ti zakonisht ditën? Fillimisht, unë ka ndru pak se në mëngjes nuk jam qëtash si mbo shumë personi mëngjesit. Po, zakonisht, bëj skincare-in, së pare. Pastaj, kur jam punë, gjithmonë vazhdoj direkt në punë, ose nuk bëj make-up ose diçka, skincare-in edhe direkt në punë. Po. Kur jam në pushim, bëj make-up të letë, që sot kam e bu një make-up që shë bëj gjatë ditës. Po, pra shumicën e kohës nuk përdor make-up fare? Jo, se jam të ankohen me make-up të punës, do më thonë profesional. Po, ma shumë nuk më bjenë shumë me u grimu vetë. Po, përshkak që punës. Të punës, kur jesi modele në set, kuptohet ka ngrimerë dhe ta bëjnë grimin edhe ndoshta nuk e ke shumë të nevojshme. Po e shoqë që i ke sjellë këto disa produkte, na fol pak për to, kur vendos me bu grimin vetë, cilat janë këto produktet që i ke kështu pjesë të rutinës, që i preferon më shumë, do thëja? Për make-up të ditës, kisha me e cek këtë CC kremën, është shumë e letë për fytyrë dhe shumë është, nuk është e mbulushme, po është e letë, a jep një shkëlqim edhe i ka edhe disa përmbajtje që nuk e nevoja me përdo shumë krema, po shumë serume, po. Është shumë e letë për ditën. Ndërsa për natën kisha me cek miksimin e këtyre dy shirkave që po. I bëj mixed, Lancome-it edhe Estée Lauder. Janë shumë të mirë për natën me rëndu pak ma shumë grimen. Po, edhe, po e shohë edhe një produkt këto, kjo është një serum. Serumi L'Oréalit është shumë i mirë për rrathët ka syt, po. Ka hyaluron edhe është shumë i t'i bën po. Ato pak. Po duket edhe aplikuesi shumë interesant, e pas ka një aplikues me ca rrath metalik, po besoj këta të freskojnë të kjo. Po, të freskojnë rreth syve. Është pjesës me rreth syve. Nëse kishe me zjedh veç një produkt, prej këtyre këto ose prej produkteve që ndoshta nuk i ke këto, cili kishe me qenë ai produkt që pa tjetër e ke gjithëherë në rutinën të ndë. Sidomos, këtë produkt është, këtë serumi është që porsive. Është shumë i domosdoshëm për mua. Pas kam me provu, sepse e kam pa dhe ma heret në rrjetet sociale, po nuk e pas na pas po, rastin. Aq ma shte i vërtar që po ta shojnë ty edhe lëkurën që e ke perfekte. Faleminderit. Do i marim shumë seriosisht krejtë rekomandimet që a i bën të pjesa e grimit. Ok, po fillojna
gradualisht me u grimu. Unë sot po mendoj që për vete do e bëj një grim pak më të rënduar, sepse kam bu fotografi mas intervistës edhe një rrug e dypun. Tregona pak, Donika, si ka fillu rrugtimi jot si modele, kush të zbuloj, kush ishte i pari ose e para që ta ka vënë duke që duesh me vazhdu rrugtimin si modele? Familia. Kryesisht familia ka qenë, po edhe unë e kom pas gjithmonë dëshirë. Ashtu, në moshën, po ta tregoj një histori. Po. Në moshën 5 vjeçari kam disa foto që kam bo fotot mami që mi bëjke, kisha poza, isha shumë i mirë para kamerës, disa video të etë, edhe kur mi ka tregu mami që jëmë rritë, tash mam... A mi ke mësu ti këto, apo vetë janë të lindura? Edhe unë modelizmin e kam fillu në moshën 16 vjeqe. Po, zakonisht që ajo mosh është për krejt vajzat që fillojnë. Edhe gjithmoni kam thonë edhe mamit, mam, kur me shku për modele, kur me shku, edhe gjithmoni mamit më ka thonë që duhet një mosh e rritur. Po. Edhe Erisa, kur i kam bush 10 vjeq, i kam thonë mamit, mami, kam bo vjet me dy numra, unë jam rritur. Unë jam gati. Unë jam gati. Po, mosha ideale për mu ka qenë mosha 16 vjeq, edhe... Aty filloj... Aty kujtohet puna e parë, apo ku e nise rrugtimin? Puna e parë ka qenë punë ndërkombëtare, kisha me cik. Wow, pra qysh në fillim, pas ke fillu internacional. Po, ka qenë, ka marrë pjesë me një videoklip të Jonas Blue. Po. Ata ka marrë në Shqipëri është të gjiru videoklipi. Ka qenë shumë eksperiencë e mirë. Aty e pe që ndoshta është një rrugë ndërsa që është një rrugë që du me ndjek jashtë Kosovës, jashtë Shqipërisë për modele. Po. Aty e kam kuptu që, okej, kam potencial edhe mundë me arrit edhe ndërkombëtarisht. Po, edhe kuptohet që për fat të keq, mirë po ende vazhdon të jetë një profesion që është më i vlerësuar edhe më i paguar jashtë Kosovës, edhe kuptohet që ke mundësi më të shumta, për shkak që ka më shumë kompani, biznese. Ka, industria është më e madhe, fotografat janë më shumë, po. Brinde ka më shumë të ndryshme, puna si bëhet është më e hapur, po. Janë, do më thonë, edhim gjithë që janë më të mdoja si industri. Po, ti e vazhdove rrugtimin tënd edhe në Angli, përkatësisht në Londër. Qysh e more këtë vendim, pasi që e dim që Londra është një metropol që njihet edhe për mundësi që i ofron, sidomos në fushën e modelingut. Ishte ndonjë punë që të tërheku, apo veç vendose të zhvendosesh që të kesh më shumë mundësi në këtë fushë? Jo, nuk jam zhvendos direkt, në bazë të Instagramit, në bazë të fotove dhe në bazë të ati videoklipi që kam bo, po. Ka qenë një... si me cek një arsye për me u miron sy agjensionev në Angli. Kështu që unë kam fillu direkt me agjension, më kanë kontaktu për mes Instagramit, e-mailav, edhe kemi bo kontrata, edhe kështu ka fillu për mes agjensionev, unë kam shku në Angli, edhe ku ata mi kanë bo edhe agjensione tjera në përbot, si në Evropë, si në Gjermani, në Greqi, në Itali. Ke pas mundësin me bashkënu me agjensione të tjera që t'kanë ofru punë edhe në këso vendet të tjera. Ka ndoshta ndonjë punë që e ke bo në Angli që ja vlen ta cekësh, që t'kanë bëjt kështu si një përvojë? Ndoshta ma e veçan? Erisa janë të gjitha.
Po. Besom që janë të gjitha, por kisha me cik, me vequ ma shumë punën me grimerën e pashme me Charlotte Tilbury. Po, me të vërtet. Është der edhe është shumë privilegj me punu me të. Në momentin si kam hyrë në studio, ma ka jep një ndjesi që e një, jemi shumë friendly. Po. Më ka afru shumë edhe më ka komplimentu shumë, që kam thonë, ok, po. Je shumë i mirë për këto komplimente që po mi jep. Po. Edhe kam e mbejt gjithmonë në kujtesën tamë. Pa tjetër, është një, ajo është përveç se një businesswoman, themi shumë me emër edhe njëtë që vetë është edhe grimire dhe shumë shpesh në provimin e produkteve e bën edhe vetë grimin tek modelet. Po është edhe me atë aqë punë që bën edhe me aqë famë që ka është njëri shumë i... Është njëri shumë i mirë që të motivon me vazhdu edhe në rrugtime tjera, në rrugtime e modelizme, në rrugtime që te i ndoshta si pikpytje, këshillon. Është shumë i mirë wow. Edhe për... Një diçka, ndoshta do thoja shumë ndryshe prej çka kemi pa ne në Kosovë, se shumicën e rasteve, qoftë dizajnera, qoftë kushdo që është pronare të kompanisë, nuk është që involvohen a shumë, ose ta jep një fjallë. Jo, ta jep një djesin që do të me qenë me afrune, ose me mba mundi rehat. Po, fix. Po besoj që përveç punës edhe jashtetit ke pas mundësi dhe me punu për kompani të ndryshme edhe në Kosovë. Sa me ndonë që ka dalu, cilat janë ato të thëja aspektet kryesore që ke vrejt një dalim ti mes punës që ke bo në Anglia apo në shtetet tjera dhe në Kosovë? Dalimi është shumë i madh, e marë parasysh që unë hapat e pari ko marë në Kosovë. Por puna si punë në Kosovë, si modele, nuk kisha me qujtë punë. Kisha me qujtë më shumë aktivitat. Po. Arsye është që e bën një punë një herë muajt ose një herë në dy muajt edhe unë e kam pa në momentin që jam shku në Londër, e kam pa që puna si modele atje është me plot kuptimin e fjalës punë. Po. Arsye që e merr një email edhe në ato i ki të gjitha përshkrimet e një shootingu që kime bëa. Po, nuk ka asgjë që i lihet imaginatës. Jo, është e cik në ora, është e cik në a ki full time ose part time, orën e pauzës, pele ka qenë një herë më ka ndodhë që brenda ditës i kom pas 5 shotinga, wow. Ku të cilat i kom bo 3 në Londër edhe 2 në Manchester. Wow, brenda ditës. Brenda ditës. Kisham për këtë arsye quj që puna si modelin Kosovë është më shumë aktivitet. Po, me të vërtet është problematike që ta bësh si profesion në orar të pljot, të themi ta bësh vetëm modelingun si punë dhe të mos kesh një punë tjetër suportuese pikërisht për këtë arsye sepse nuk mundesh me u mbështet në të si profesion që të kesh her pas here punë ose të jetë sezonale, zakonisht gjatë kohës verës kur kanë këto kompanitë mëdha që krijojnë dizajne dhe fustane kanë më shumë punë edhe pastaj muajve të tjerë je ndoshta e lirë dhe nuk ke punë mjaftueshëm, prandaj edhe shumë vajza kanë zgjedhë që ta bëjnë punën e modelingut pikërisht siç e the, një aktivitet që mund ta bësh në kohë të lirë dhe jo ta ndjekin si punë kryesore. Ke dashur ti gjatë kohës që ke qenë në Angli me qenë edhe modele e pasarelave apo më shumë si fotomodele dhe për kampanja të ndryshme ndoshta? Atje janë disa kritera që së pare do të me i shku shëtingav, kampanjav, tani në fund vim pasarilat. Wow. Kështu që jemi në proces të asaj një fashion show që ka me u bo. Wow, menzi po presim pra me të pa edhe në atë dimenzion edhe me të vërtet që i besoj që i plotëson të gjitha kurset që me pas dhe mundësin. Ke ndoshta ndonjë pasarel, apo dizajner, apo diçka që e ke ëndër që do doje që me punë të arrije ndoshta atë pikë?
Po, këto brendet e mdoja të gjithi kemi ëndër, kështu që sigurisht dhe isha shumë me privilegjume me marrë pjesë me brendin Gucci ose brendet e mdoja se i që janë. Po, këto brendet me shumë emër që kemi pa që zakonisht edhe pasarilat e tyre dhe fotoshootingat e tyre marrin shumë vëmendje dhe shumë buj. Po, Victoria's Secret, unë mendoj që t'kisha pa edhe në atë pasare edhe i ke vijat e ftyrës një mix mes Adriana Limës, disa modeleve të tjera. Po e thonë, e kanë thonë shumë edhe në agjension, më kanë përmend që kenë gjashmëri. Po, sidomos unë tash që po të shoh live, përveç që ajo fakti që i ka sy të kaltër, ti një mix me sy të gjelbërt, i ke gogja strukturën edhe vijat e tjera. Edhe ajo, po besoj tash veç është tu ke u tërhek, ke hapsirë me mu fut. Tash edhe ka bo, Victoria's Secret një rikëthim të fuqishëm, pas një pauze. Sa me ndonë ti që janë, themi me vend, këto kauzat që fakti pse Victoria's Secret u tërhoqë për disa vite nëse nuk ka bëj prej pasarelave, ishte fakti që u gjykua shumë për shkak të deklaratave që i bëri CEO i kompanisë, duke thënë që vajzat transgjinore dhe vajzat mbi peshë nuk kanë vendin pasarelat e Victoria's Secret. Kurse, ja ku jemi së, 2024, pa me dhe vajzat transgjinore dhe vajzat me pesh ndoshta jashtë asaj që jemi mësu. Jemi mësu, si modeli me i po. Edhe pati një sukses edhe një buj të publiku. Shumë, më ndoj edhe one që ka po rikëthimin matë madhë për këtë aspekt. Për mos me u gjyku edhe për me rujt edhe pak shëndetin e modeleve dhe me i largu disa stigma, do gjykime, do ndërsa do disa para gjykime që janë fiksu tek roli i modeles edhe tek pesha dhe pamja e tyne. Shto. Përveç që je me profesion modele, ke edhe një profesion tjetër mjaft interesant që nuk lidhet ndoshta në atë aspekt, ti sa po je diplomu edhe si stomatologe, po du me të uru edhe kështu para kamerës. Tregona pak kur gjatë rrugëtimit të ndë vendose që të futesh edhe në profesionin e stomatologës edhe sa ka qenë ndoshta e vështirë mi balancu të dyja? Unë si doktor i stomatologjisë gjithmonë kam pasur ëndër me qenë. Po. Edhe e vështirë mund me nuk mundet me qujtë shumë të vështirë në momentin kur e dëshiron një gjë edhe ja qatë vetës një pikë që du me arritë dhe du me punu në këtë drejtëm. Po. Por e vështirë ka qenë me i balancu kohën që kam bo në Angli edhe në Kosovë të marë parasysh që të dyja dojnë për kushtem, të dy punat dojnë për kushtem edhe të dyja punat e dojnë që ti me qenë prezente edhe një gjë me t'ik je jashtë procesit. Por, unë kam zgjedhë më shumë me, në kohën e fundit kam zgjedhë më shumë për me qenë prezente, për me përfundu fakultetin, edhe më ushdasht me i anullu disa puna, apo me i shty për me përfundu edhe me qenë më i lirë tani. Me vazhdu. Mendojnë që do fokusohesh në të ardhmen më shumë në profesionin tënë si modele, apo si stomatologe? Për më vonë, kisha me qenë më shumë si stomatologe. Të e marë parasysh që dhe modelizme ka një ko të caktuar. Po, e vërtet. Kështu që si stomatologe. E shë vitën e të ardhmen. Me të vërtet një zgjidhje shumë me vend, sepse
po rrihet që je person që e mendon edhe të ardhmen edhe shkon hapat sigurt edhe patjetër që e keni plan B gjithmonë në rrugtimin tënd në të ardhmen. Po tek puna si stomatologe, ç'a mendon që janë disa nga sfidat që ndoshta dikush që nuk e ka zgjedhë si profesion nuk i din. Sfidat kisha me thonë që nuk është një sfid shumë e madhe në qofë se ti e don atë student që e don. Është një është një profesion që duhet me qenë prezent, si që thash, edhe kërkon shumë përkushtim. Po. Sepse ke të bëj me shëndet të njëriut, ke të bëj me gjëra shumë të vogla që janë shien detajet, po. Njëriut duhet me qenë bukur, ke të bëj edhe me vetbesim të njëriut që kur dalë para kamerave, si me busqesh ose dalë me njerëz, takohet, duhet me qenë i sigurt në ato që jetu e bo edhe në ato që ti dëshiron me qenë. Pa tjetër, edhe kuptohet që për derisa mjekësia është një profesion kaq serioz, të lype dhe shumë kohë, shumë impenjim, shumë vite studime, në krahasim me shumë profesionet të tjera, që ndoshta të gjithë ciklin e studimit mundesh me e përfunduru brenda 5-6 viteve. E dim shumë mirë që çfarë do profesioni që lidhet me shëndetësinë, kërkon edhe vite të tjera për kushtem edhe studime. Po besoj ke plane tash për të ardhme me vazhdu ende studime sa i përket stomatologjisë dhe a mendon që do i bësh në Kosovë apo jashtë Kosovës? Po, kam, kam. Jam tu punu në drejtim. Mendoj që Anglia, sidomos, t'jep shumë avancim edhe shumë hapsir për me e me bo profesionin dhe me avancu rritjen tonë profesionale. Bon. Kështu që kisha me cikë që ndoshta, ndoshta ngulem në Angli për studimet në vijim. Ti edhe tash e përmendit që po e ndon kohën mes Kosovës edhe në mes të Anglisë. Sa po është e vështirë që me qenë prezent edhe këtu edhe atje për punë, si ke arrit që ta bësh një balancë në mes jetës në Kosovë dhe jetës atje? Ke ndonjë familjare apo e ke familjen këtu në Kosovë? Jo, gjithë familja ime është këtu në Kosovë, e vetëm unë që kam shku në Angli. Po. Por që ma ka bu më atletë ka qenë mbështetja e familjes. Po. Më ka thonë që dosh me vazhdu, jemi gjithë mund krateje edhe kjo më ka lecu edhe punën që mos me undi vetë, mos me u ndi në me një vend aq të madh si është Anglia dhe mundi e humbur. Po, shumë e vërtet. Cilat janë ndoshta disa nga ato aspektet e jetës në Angli që nuk i ke pas, të themi, parasysh, para se me pas mundësin me shku me atje, me jetu atje. Qka ka si prishmëri që i ke pas shumë ndryshe se sa që i ke tash? Për Anglin, po. Ka mendu që e njerëzit janë, nuk janë shumë friendly edhe nuk janë shumë janë ma të egrë, janë ma kështu, por jo, po. Kam ndryshu tiparet për njerëz. Janë ma të shoqënushëm, por edhe e shikojnë punën e tyre. Shumë e vërtet. Në qovë se ki nevoj për ndihmë ose diçka, të ofrohet ndihma, por jo në atë aspektin që është në Kosovë jemi mësu, kisha me thonë. Po, edhe unë kam qenë në Londër gjatë studimeve, edhe i kom pas disa ide, do thëja, se si është jetesa atje dhe shumë prej atyre qasjeve
edhe për mu personalisht kanë ndryshu, po kjo pjesa që the që shumica e persona vjen ma shumë të fokusu më njetën e vetë dhe në punet e tyre, është shumë e vërdet, një diçka ndërta shumë ndryshe prej Kosovarve që na jemi të interesum për punët e të tjereve, kërshive, familjarëve të tjere, dëshiroj me qenë në rrjedha me krejt, edhe një kusisht me arrit me menagju edhe jetën tonë në atë pjesë. E përmende që ke pas një përshtypje tjetër edhe për shoqëri, ke arrit me kriju shoqëri atje, ke ta shoqe që mundesh edhe me u taku me to gjatë kohës që jena Angli? Po, kam shumë shoqëri prej vendeve të ndryshme. Modele prej vendeve të ndryshme, sidomos jam shumë e shoqëruar me modelet nga Brazili. Po. Kanë shumë njerëz që kanë shumë energji, kanë shumë vibe. Kjo përshtypje më ka dhënë për ta dhe alo tani vazhdojmë kontakti me qenë edhe po. Me u taku. Je taku me këto vajzat gjatë punës në agjencion apo në për shootingat të ndryshëm që po, ke pasë? Po, në agjencion, në shootingat të ndryshëm, se jemi shumë modele në agjencion edhe kur të bëjmë mbledhjen, se kemi shumë meeting në fund javë. Po. Në gjatë çdo fundjavë kemi meeting në agjencion edhe mbledhemi të gjithë modelet edhe diskutojmë rreth punës, rreth shootingav, rreth gjërave që i dojmë dhe gjërave që nuk i dojmë, edhe aty shoqënohemi, bisedojmë për gjitha. Pra një diçka shumë interesante që inka që po agjencionet e juaja po e merr kanë mundimin me ju pyetë dhe se me çka me cilt kompani ose me çka keni qenë. Është gjithmonë edhe është shkon gjithçka siç ti dëshiron. Asgjë nuk është e impunume, asgjë nuk është pa vullnetin tënd dhe pa dëshirën tënde. Gjithmonë është ajo që kërkohet atë që ti don edhe atë që ti vlerëson edhe e punon. Wow, një diçka shumë pozitive, që shpesh herë nuk e kemi pa ndoshta edhe tek puna si modele në Kosovë, sepse ka shumë vajza që edhe përgjatë rrugtimit kanë pas rastin edhe ndoshta mi taku edhe kanë pas këtë problematik të themi me punën e modelizmit në Kosovë, që shpesh herë tjetër shka ju prezentohet edhe tjetër shka ndodhë gjatë gjirimeve dhe shpesh herë për derisa je aty, vendos që okej, ndoshta nuk ka lidhje, po e bëj edhe këtë gjë, ose kemi vendos mi fotografu që ka që produkte, mi fotografujme edhe ca ma shumë, ose diçka të ngjashme, edhe pasi përfundon gjithë shka, mund është mundi i keq, ose e me ndonë, hej, unë nuk o mora vesh. Që nuk kam qenë informuar për detajet. Shumë e vërtet. Ka ndonjë punë ndoshta ose ndonjë gjë që të ka ndodhur gjatë punës në si modele qoftë jashtë, qoftë në Kosovë, që është ndonjë histori ndoshta interesante që mundesh me përmend për publikun? Nuk kam diçka interesante shumë të... Janë interesante për mua janë gjitha punat që kaloj mirë, punoj mirë, më dalin punat siç unë E paramendojn edhe siç e tham, ashtu siç e kërkoj. Diçka ma shumë ose diçka me dalje pak naçke nuk ka ndodhur. Jo. S'ke pas pra ndo një rast që të shdosh nështë ta me bu ndo një grim ose diçka që... Jo, për atë arsye edhe gjithmonë e kam grimin shumë të lehtë në si jam mësu me u rëndu vetë. Po. Gjithmonë kam qenë me grim profesional në punë edhe kur ka rasti që une me u grimu, gjithmonë kam shku ka ma e leta se tënë ku unë me grim të rëndum. Po. Okej, sot po e letoj, sot po shkoj ma pak. Sa dalon grimi që ta kam bo grimeret në Angli, prej ndoshta grimit që e ke marrë prej grimereve në Kosova, me ndonë që jemi afër trendeve internacionale sa i përket grimit apo e kundërta? Kisha më thonë që po jemi afër.
Jemi ofër me trinde, tu e marë parasysh që tashti platforma të internetit po në afrojnë edhe qatë mundësi që me po atje, se qysh po shkojnë grimi, qysh po shkojnë trendet. Shumë e vërtet. Shtu që jemi, jemi mirë. Nuk po qaj lojka me në këtë aspekt. E di që thuhet që në Angli, përkasisht gogja shumë edhe në lundër, që preferuhet një grim gogja i rëndum në përditshmëri, me qërpik fals o gogja dramatik, me kontura shumë të theksura. A e ke po edhe ti gjatë jetesës atje po, këtë rëndë? Po, kryesisht e risa ka qenë në momenti kur ka qenë një shfaqi ose ka qenë një me për evente ndryshme kanë qenë këtu vajza që kanë bërë rendime shumë të me qërpik, falsa, po. Me make-up të rëndum. Por që më ka bërë për shtypje që momenti që unë kam punu, grimi është letu, ka qenë pak ma fresh. Po. Nuk kam përdorë shumë falsa qërpik. Pra, me ko, pas ka qenë ka balancu të temi edhe grimi edhe e pas ka pas një qëllim caktum ajo, ai grimi në atë formë. E përmende që edhe sa i përket grimit, jemi krahësu gogja shumë me edhe me Angli dhe me punën ndoshta që ke bo internacional. Pa. Ke pas rastin me punu edhe me vajza prej Kosovës, në punën jashtë apo shqiptare në përgjithësi? Jo, nuk kam ka rastis vetëm në Kosovë, në Shqipëri që kemi modelet, po. Por jashtë vendit jo nuk kam ka rastis. Po, pra kryesisht pas ke pas punë me vajza internacionale. Ke pas ndoshta ndonjë nacionalitet që nuk të ka pëlqy shumë puna me ta, apo në përgjësi kanë qenë? Në përgjësi kam kalu shumë mirë me të gjitha vajzat. Për fund, ndoshta veç e cekje do një ka që ke plane qoftë në modelim apo edhe në punën si stomatologe, po a ka diçka ndoshta që ende nuk e ke përmend që mundemi me prit prej teje në të armën ose ndonjë plan ose diçka të tillë? Kryesisht deri më tani kam realizu të gjitha planet, siç kam dashur. Punë që do bëhen janë në proces, por nuk mund të me izbulu ma gjensit. Pa tjetër që kemi me mbet në hap me ty në rjetët e tua sociale dhe pa dyshim po presim shumë prej te dhe qoftë në botën e modelizmit, qoftë në stomatologji. Kemi me të përcjellë dhe të shohim se çka kemi sjellë. Unë po du me të falenderu shumë Donika që gjete kohë së pare që të vesh këtu tek Beauty me Erisën, në endove rutinën tënde edhe shumë çka prej profesionit, grimit ka dalë fantazi, do me thonë si me pas bo një grim profesional dikon paske, do me thonë një dorë edhe për këtë pjesën e grimit. E vlerëse shumë dajte e kërë thu se make-upat të janë gjithmonë të hapur edhe shumë janë të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit për ftesën, ishte shumë knaqësia dhe shijova shumë. Knaqësia është plotësisht e jona dhe po shpresoj që edhe ju të dashur shikues e keni shiju në maksimum këtë intervistë, siç kaluam ne shumë bukur këtu në studio. Faleminderit që ishit pjesë e Beauty me Erisën dhe ju lë takim javën e ardhshme.